Ka MTV. Ndonjëherë në jetën e përditshme ndodhin situata të tilla që nuk mund t'i shohim as nëpër filma. Janë disa histori që ndodhin mes të dashuruarve, familjarëve e shoqërisë, të cilat nuk do të mund t'i shohim kurrë në ekranin e madh. Janë histori të vërteta që prekin zemrat e shumë kujt. Me datën 14 shkort kishim mbledhur disa histori të mbushura me dashuri për të treguar që dashuria është cilësi çdo kujt. Sot dy ditë pas funeralit të burrit tem, unë pranova një buqet me lule, të cilën ai e kishte porositur për mua disa javë më parë. Në letër shkruaj, edhe nëse kanceri fiton, dua që ta dish që ti je gruaja e ëndrave të mia. Sot kam fituar një gjyq që ka zgjatur 14 muaj më parë, kuptova që fshinin em e rra qenin e ti. Prandaj e kindapova qenin dhe më pas u arrestova. Kam shpenzuar shumë para në gjykatë. Por sot në mëngjes, kur qeni po mingrohen të këmbët, e dija që gjithçka ja kishte vlejtor. Vojza ime erdi nga shkolla dhe me pyete se si mund ta mësoja gjuhën e shenjave. E pyeta se pse donte ta mësonte, ajo mu përgjigjej që është një vajzë e re në shkollën e saj që është e shurdhur dhe askush nuk flet me të. Sot gabimisht i kam dërguar një mesazh babait tim duke i thënë të dua. Mesazh që ishte i destinuar për babain tim. Disa minuta më vonë ai më kthye mesazhin dhe më tha: Edhe unë të dua, babi, kjo ishte shumë prekse, pasi ne nuk i themi shpesh njëri tjetrit këtë gjë. Në shkollën tonë është një vajzë shumë e bukur dhe inteligjente, të gjithë jam dëshirojnë që të qëndrojnë me të. Por ajo ka lënë gjithë kohën vetëm me një djalë vëllain e saj të vogël që ka autizëm. Kam punuar si psikologe fëmijësh tash 15 vjet. Njëherë erdhi një fëmijë që ishte shumë i vështirë të punoj me të. Ai ishte shumë i natosur dhe nuk dëgjonte. Unë një dit i bërë ati një dhurat një fotografi të Supermanit dhe i shuva në mesaj se si superheronjet atëherë nuk e qindur nga jeta dhe gjithmonë dalin fitimtar. Tani kjo djali i vogël është djarfekës dhe shpëton shumë një jetën e njerëzve. U takuam një dit dhe pse duam për një gjysmë më ore kur ajo nxori nga kuleta një fotografi të Supermanit të cilën e kishte mbajtur për gjithë kësaj kohe. Kam diabet. Dy vjet më parë, Nëna ime vdeq, dhe unë mora macën e saj që e quajm Ket. Kohën e fundit u zgjova në ora 3 të mëngjesit dhe Ket ishte pranë këmbëve të mia dhe po më mjaullëste. Si asnjëherë më parë, u zgjova për të shikuar se çfarë kishte ndodhur dhe pa prismas u ndjeva shumë i lekështuar. Mora aparatin të shikoj nivelin e sheqerit në gjak, sheqeri më kishte rënë në 53. E doktori më kishte thënë se niveli normal është 70 deri tek 120. Më pas, atë natë në spital, mjekët më thanë se nëse Ket nuk do të zgjante, me siguri nuk do të zgjoheshe më kor. Një qeni rrugës më kishte për cilë gjatë gjithë rrugës dhe i në shtëpe. Isha shumë nervaz. E paprit mas një burë më afrua me një thikë dhe më thashtë që ja japja kulejtan. Pres të kisha mundësi të reagoj, ja qeni u versola ti. Tanë jam i sigur në shtëpi e kjo gjithë falë qeni temë. Së fundme, hyra në një librari, ku shitën librat e dorës së dytë dhe gjeta një libër që ma kishin vjedhur sa isha fëmijë. Isha shumë i surprizuar që gjeta atë libër. Në faqen e parë shkruaj emrem dhe një mesazh nga gjyshi em. Aty shkruaj, shpresoj shumë që pas disa viteve sërish mund të lexosh këtë libër. Në atë moment e kuptova rëndësinë e familjes sime. Dhe në atë moment merresha vetëm me kafshët dhe asgjë tjetër. Edhe pse merresha me kafshët, asnjëherë nuk i doja edhe atë shumë, por vetëm shtekaloja kohën me ta. Nuk isha lidhur asnjëherë me njërin apo me tjetrin. Jetoja shumë i vetëm dhe nuk i kisha as familjen pranë, pasi i largova të gjithë. Baba unë ala ndërsa nëna humbi jetën. Nuk dija se çfarë të bëja atë kohë, por isha shumë i lumtur që kisha një jetë të mirë ku lexova atë librin që gjyshem kishte shkruar për të kaluarën. Aty e kuptova se babai më dhënë të shumë, dhe isha shumë pishmam se ja bëra gjë babait, pas ja ishte bërë gjithçka për mua të gjitha ato sakrifica. Ai më kishte lënë pasuri shumë të madhe para se të ikte. Arsyeja pse kishte ikur ishte ajo se ai ishte sëmurë dhe pse dita ditës do të humbte jetën, andaj nuk donte të na mërzente për sëmundjen e tij. Ai kishte shkuar në spital. Pasi e lexova këtë libër deri në fund, të cilën nuk e kisha lexuar asnjëherë të gjithën, vetëm kur isha fëmijë, aty lexova se babai im gjendet në spital psikiatrik. Aty vendosa që shkoj të takaja. Por kur shkova, vetëm sa më tha se para gjysmë ore babai jetë ndroi jetë. Shkova dhe i qova mbi trup me urtë të tëra,
duke i kërkuar falje se nuk e kisha kërkuar asnjëherë pas largimit të tij, por unë nuk e dija se ku i gjendej. Asnjë nga ime nuk e dente. Edhe pse disa herë pyeta pra e çdo herë më tha se nuk dente asgjë për babain, vetëm sa ai ishte larguar. Çdo herë mendonim se ishte martuar me një grua tjetër. Aty e kuptova që ne ishim shumë gabim dhe nuk duhet e paraqitoni njerëzit pa e ditur situatën. Ai e kishte bërë për të mirën tonë. Në atë kohë ne nuk e kishim pasurinë shumë të madhe edhe pse kishim toka e pyje. Por pasuri dhe paron në shtëpi nuk kishim asnjëherë, edhe pse jetonim në një shtëpi të bukur dhe luksoze, e cilën ai kishte bërë baboj para se të ekte. Baboj tha se nuk dhe që pasurin tuaj ta hargjoni pas meje, pasi unë isha i sëmur dhe nuk dhirë se sa do të jetë aja. Në atë moment, ju luta Zotit që vetëm edhe një herë të kthej në jetë babon tem, por kjo është një gjë e pamundur. Nga i moment, e fajsoj vetën se si mundat ja bëja një gjë baboj tem dhe të mos ta kërkoja kur. Tani isha në moshë dhe mundja ta kërkoja, por nuk me interesën të fare pasi nuk e disha arsyen se ku ishte aj, ose pse ishte larguar. Në atë moment, poshtë më preku një dur nga mbrapa i cili ishte vëllai im i madh. Kishte ardhur nga Gjermania pasi i kishin informuar që babai kishte ndruar jetë. Ai e dinte këtë gjë të gjethën, por nuk më tregoi asnjëherë. Kishte mbajtur kontakte gjatë gjithë kohës me babon tim, duke mos ditur ne asgjë. Aty tha se babai nuk kishte para dhe nuk donte që juve t'ju mlefoste apo t'ju bënte të ndiheni keq për shkak të parave. Aty e dija vlerën e babait tem, pasi ai ishte munduar atë shumë për ne dhe nuk ja ditën vlerën asnjëherë. U ktheva në shtëpi, isha shumë i mlefosur. Kisha gjyshen e shtëpi dhe po i tregoj gjyshes se gjithë rastin. I tregova që babai im kishte qenë në spital dhe ai sot kishte humbur jetën. Filluam ceremoninë e varrimit, ku aty u mbledhën shumë miq e dashamir, të cilët kishin ardhur për të më ngushëlluar. Vëllau tim i thash se nuk do t'a falë kërë, këtë që ma keni bërë mua gjatë tërë kësaj kohë që ma keni fshehur për babojnë tem. E sheh se pa jëtë nuk e posh babojnë më asë njëherë që nga fëmiria. A i filloj të qante dhe thënde që e kisha për të mirën të ndë. Nuk e dija se qëfar po pështil të aji, por e posh se a i kishte menduar që ja mërë të tërë pasurin babojnë. Për atë arsye nuk me kishte telefonuar asë njëherë. Në atë moment, në disa dokumente që ishin falso, e pashtë se babojem kështë nënshuar dokumente të gjitha të cilat i kishte lënë pasurirë vëllaut. I mora ato dokumenta dhe shkova të rritë noteri. U shkova të noteri me thasë të gjitha këtë dokumente janë falso. Pastaj duke kërkuar i gjitha dokumente të vërteta, ku të cilat të gjithë pasurin ma kishte lënë mua, vetëm një pjesë të vogël ja kishte lënë vëllaut tem. Aty u kuptova se ai ishte një njeri shumë i mirë dhe më nadon të ne shumë. Por më vjen keq se nuk mund ati isha pran ti atë kohë që a ishte i sëmur. Kjo ishte historia ime, ju falenderoj që e ndjekët deri në fund.